אליף בצד שהיא פחת דלדה רוזה סינשין סונדון טוב זו אין חיים פחות כפלה ממנון הוואו אליף בצד שהיא פחת דלדה אסלאמו עליכום ורחמתולה וברכתוהו Të ndëruar shikues, mirë se po takohemi. Sot me lejet Zotit do të mësojmë një shkronjë të ri. Ju kemi ofru fundit dhe tash i kemi vrejt e shkronja H, që gjuha arabe pas ka ma shumë se një shkronjë të për afert me qujtë. Sa hëja i kishtë gjuha arabe? Tri hëja. Edhe shkronjën të cilën do të mësojmë sot, është e dyta me qujtë, ose e ngjashme me një shkronjë tjetër, është shkronja të e dytë. Por nuk shqiptohet, sigur se ajo të cilën e kemi mësu. Emri sa është? Taun. Forma e saj kur ajo ndodhet e vetë me shqyqeni. Ashtë kësisoj. Nga lartë, shkojmë dhe kështo. Në të shqiptuar, shqyqeni, dalën plotësisht prej asaj shkronjës të që kemi mësu ma herët. Më kuptoni? Ajo është si në gjuhën Shqipe. Te, ti, tu. Apo? Ndërsa kjo është shkronjë e rëndë. Fetha përmbi të nuk lexohet e, por lexohet a. Tenvini en, kur vjen mbi të, nuk lexohet en, por lexohet an. Prandaj, si shqiptohet kjo? Shqyqeni mirë. Ta. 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 Jo to. Ta. Ta. A. Kur është shkurt? A. Kur është e gjatë? O. A kena përmen ashtu? Ta. S'keni nevoj? S'keni nevoj? Mja bo ta. Faqet nuk fryhen. Por ta. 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 Shofim. Shkronja të e vetme është kjo. Shkronja të e fillimit. Ka këtë formë. E ngjashme me këtë, por e ka dhe një viz lidhse që pranon të lidhet nga ana e majt e saj, për arsye se ndodhet në fillim të fjalës. Pastaj shohim se çfarë forme ka shkronja të kur ajo ndodhet në mes. I ngjan shkronjes të të fillimit, por se ka dhe një viz lidhse nga ana e djathtë e saj që të regon se lidhet nga të dyja anët. Dhe kështu shofim edhe se si lidhet ajo. Dhe forma e saj është e fundit. Që e bjen, jetu shkru kështu hop, e bën tën edhe vazhdan tutje. Duke mos i lën mundësi lidhje nga ona e saj e majt. Prandaj, pozita të regon, kjo është e vetme, nuk lidhët nga asë një raon. Kjo të regon se është në fillim të fjales dhe nuk pranon lidhje nga ona e djathtë e saj, por se pranon lidhje vetëm nga ona e majt e saj. Për dallim prej tyre, kërë ndodhët e mesit, i ka të dy krahët hapur dhe pranon lidhje nga të dyja anët, ndërsa e fundit pranon lidhje vetëm nga ana e djathtë e saj. Jemi të qartë? Po. Vazhdojmë tutje, edhe shohim shkronjën të, kur na vije e vokalizuar me fetha, kesra apo dhamme. Shkronja të. Kur është me fetha? Në të gjitha rastet e saj. E lexojmë ta. E lexojmë ta. Provoni? Ta. Jo ta. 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 Ashtu siç kemi thonë, të shkronja ajn, edhe të shkronja h, edhe të gjitha shkronjat, mos e shtrëngoni fytin, pa nevoj, por natyrshëm. Shqiptani shkronjat natyrshëm. Ta. A, ha, e tjera dhe më thëmë, ta. Shkronja të, kur është e vokalizuar me kesra. Në të gjitha
pozitat e saj, ku ndodhet ajo në fjalë. Atë duhet ta shqiptojmë ty. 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 Natyrshëm, jo ty. Ty. Natyrshëm, ty. Ty. Ashtë. Shkronja të. Shkronja të. Kur është e vokalizuar me dhamme, në të gjitha format e saj, atë duhet të lexojmë shkurt. Tu. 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 Gjitha prej tyre, detyrimisht, shkojnë buko shumë. Shkurt. E kemi të kjartë? Ta, ti, tu. Ta, ti, tu. Te keni parasysh. Shkronjat e rënda, kur janë të vokalizuar me fetha dhe me dhamme, shqiptohen më rëndë. Ndërsa kur janë me kesra, shqiptohen shumë më lehtë. Ti. Nuk bëtë ti. Po ti. Ashtë ti. Ti. Vazhdojmë tutje edhe shofim shkronjën të. Kur na vje me tenvinin N. A mundet më ardhë në këtë formë? Mundet më ardhë, edhe pse kjo nuk është e natyrshme. E vetme, a mundet më ardhë në formën e fillimit tan, pasana duhet të vje edhe një elef tjetër. Shiqani, kjo viza nuk është elef. Kjo është pjesë përbërëse e shkronjës të. Prandaj, mos mendoni me përfundu me kaqë, por se duhet pasaj edhe edhe një elef tjetër, po. Më pastaj, a mundet me ardhë në formën e mesit me të nvinin N? Gjithë që si. Gjithë që si. Kemi thënë të nvinin N, natyrshmëria jenë këto dyja. A mundet me ardhë në formën e saj të fundit me të nvinin N? Mundet. Por se tash nuk ka vend për dy? Elifa. Po, për dy elifa. Ajo është e fundit për dallim prej kësona. Megjithëse kjo nuk vije, duhet natyrshëm janë këto dy raste më ardhë me të nvinat N të të gjitha shkronjat. Natyrshëm. Vazhdojmë tutje dhe shohim shkronjën P. Forma e saj e vetme me të nvinin N. Mund të vije. A mundet më ardhë? Po. Si lexoj kjo me të nvinin N? Pan. Pan. Prandaj mos harroni gjithherë, fetha përmbi shkronjat e rënda lexohet A, përmbi shkronjat e lehta lexohet E, mbi shkronjat e lehta, tjene të vëmendshëm që apo thojmë, tenvini N, përmbi shkronjat e lehta lexohet N, përmbi shkronjat e rënda lexohet An, dhe shkronjat të me tenvinin N bëhet tan, tan, me tenvinin N, tin. A mundet me në ardhë forma e saj e fillimit me të nvinin in? Jo, nuk mund. As njëherë. A mundet me në ardhë forma e saj e mesit me të nvinin in? Jo. As njëherë. Nas një rast. A mundet me në ardhë forma e saj e të nvinit in? Po. Mundet me në ardhë. Mas harani, kjo nuk është elif. Edhe një apo e ri për sërisim. Kjo viza nuk është elif. Kjo është pjesë për bërse e shkronis po. Vazhdojmë tutje, shkronja të, e vetme, a na vje me të nvinin unë? Në disa rase. A? E vetme mundet me orë, ashtu dhe ledzot të unë. Bukur. A mundet forma e saj e fillimit të vje me të nvinin unë? As njëherë, ashtu, si që nuk mundet edhe e mesit, por ajo duhet të jetë në tyshëm e fundit. Bukur, shumë, shumë bukur. Deri këtu? Ka diçka të paqartë? Jo. Të nvinat, a zgjatën, a nuk zgjatën? Detyrimisht shkurt. Njëjtë, sikur se hareket apo vokalet, ashtu edhe të nvinat në mënyrë të detyrueshme, do të jenë, shqiptimi tyre do të jetë i shkurt. Vazhdojmë tutje? Po. Në regull. Shofim shkronja për.
me dhamme, dhe pasaj na vije wawi i pa vokalizuar dhe pa as një shenjë e cila e bën të lexohet. E kemi fjallën për wawin. Kur bashkohen këto dyja, me këtë rast, në dhoj... Vokali i gjatë u. Me këtë rast, formohet vokali i gjatë u në shkronjën të, të cilin duhet të lexojmë tu, ja? Tu, buku shumë. Shkronja të, kur është e vokalizuar me kesra, dhe pasaj, na vije shkronja jë, pa fetha, pa kesra, pa dhamme, pa sukun, dhe pa as një shenjë, e cila e bën të lexohet, shkronjën jë, atëherë, na jep, faktikisht, këtë përfundim, qka do me thonë, bëhet vokali i gjatë i në shkronjën të, dhe atë duhet të lexojmë tëj, detyrimisht gjatë, sa dy të takte. Shkronja të, me fetha, dhe pasaj, na vije, elifi, pa kur farshenje, atër, na jep këtë. Shqyqoni, të, shqyqoni mirë, të plus elif. Jënë dy viza. Viza, që është pjesë për bërse e shkronjës të, edhe viza e elifit, faktisht, e cila e bënd të lexohet gjatë. Po... Gjatë... Sa dy takte. Sa dy takte. Dy takte, thamë. Tu, tuti, për shumë. Ashtë, bukë shumë. Vazhdojmë tutje. Shofim shkronjën të. Kër ajo ka sukun, kemi përmen në gjdo mësim, në gjdo shkronjë, se sukuni nuk mundet me ardhë në fillim të fjales, por aji do të vje ose në mes, ose në fund. Pra ndaj detyrimisht, do t'i qesim diçka për para. Me këtë rast, qëfar bëhet? E ledzojmë natyrshëm. Eltë. Eltë. Ashtë. Eltë. Shofim shkronjën të, kur ka të shtydi. As të shtydi nuk vje në fillim. Pra ndaj ne po qesim elifin me fetha. Si bëhet realizimi i leximit të saj? Dëgjoni mirë. Dëgjoni mirë. Nga fetha shkojmë qëndrojmë e kapim shkronjën të, qëndrojmë pak në shkronjë. Edhe kjo duhet me qenë natyrshëm. Në shkronjë, jon vokal, jon zanore, jon hareke. Qëndrojmë në shkronjë duke mos pas ndërprerje. Edhe vazhdojmë normal. Si bëhet, po e zëmë nëse kishme qenë fjala kjo, do të ledzohej e-ta, jo o, Julius. O është këtu, të vokali gjatë o. Kër është fetha, po e ri për sëris, nuk ka o, as kun. As të këja, as të këja, as të as një shkronjë tjetër, nuk ka o, fetha, po ka a. Ta, ka, e të ngjashme, ha, a. Ndërsa, kër bëhet vokal i gjatë, atëherë, shëndrojt nga A në O. Tash nuk mundem me e shqiptu ta, po e shqiptojnë to. Jemi qartë? Ose e shkronat e rënda më herët dhe tjera që do t'i marim pasoj. Ko, së në thujmë ka, se është gabim. Ko, ho, to, me këtë rast. Prandaj, si e lexojmë e ta, e ta, e ta. Qëndrojmë pak në shkronjën të. Jo, nuk guxojmë të kemi ndërprerje. E, ta. Une, po shkoj në formë shumë të ngadalësuar, që me qenë, që me qenë për juve ma i kapshëm. E, ta. E, ta. Dëgjani, një formë të gabuar, të shqiptuarit, të shtidit. E, ta. Gabim. Pse gabim se e ndërprejmë fjallën. Prandaj fjallën nuk guxon të ndërprejet. Dëgjoni formën tjetër, gabim të të shqiptuarit, me rastin e lidhës ku ka të shtit. Epa! Ka zgat harekën, ndërsa nuk është gjatë, e zgatëja dhe shka tjetër. Duhet të qëndrojmë në shkronjë. Jon hareke, jon zanore, jon vokal. Por duhet të themi epa.
Ta, pa ndërprerje, bukur shumë. Edhe fundit fare në lidhje me shkronjën të, është si na vije ajo e lidhur në fjalë, ose e përdorur në fjalë. Nëse fjalën dëshirojmë ta fillojmë me shkronjën të, duhet të jetë forma asaj e fundit, apo? Jo. Jo, jo. A vetë nga emërtimi të regon se duhet të jetë forma asaj e fillimit. Forma asaj e fillimit është kjo. Bukur. Nëse dëshirojmë në e fjallë që ta përdorim, ose në nevojitët, detyrojmë i ta përdorim shkronjën të, ama me të nuk fillojmë fjallën, edhe me të nuk mbarojmë fjallën, ajo duhet të jetë shkronja të e mesit. Aty ku jemi, e bëjmë si sojnë të. Dhe nëse dëshirojmë ta përdorim shkronjën të për të përfunduar fjallën, e përdorim të fillimit, apo? Jo, të fundit. Formën e saj të fundit, nga se aty përfundon fjalla. Bukur shumë. E kemi bu zakon që të parën të vokalizojmë me fetha, të dytën të vokalizojmë me kesra, dhe të tretën të vokalizojmë me dhomme. Atë, këtë duhet të alizojmë kësisoj. Ta, ti, tu. Kemi të kjartë? Ta, ti, tu. Shkurt, detyrimisht. Keni diçka të pa qartë në lidhje me shkronjën të? Jo. Keni ndonjë pyetje në lidhje me shkronjën të? Jo. Në rregull, nëse s'ka diçka të paqartë, atëherë fillojmë edhe lexojmë. Mundesh a marr me fillu rreshtin e parë të lutem? Po. Hajde. Ta, ti, tu. Bukur. Ti, ta, tu. Bukur. Tu, ta, ti. Shumë bukur. Ert, it. Bukur, it. Bukur shumë, masha Allah. Minire? Ot, ert, tu. Bukur. Ati, bukur. Ati, pan. Masha Allah. Bravo, shumë bukur minire. Mund vazhdo shënis? Po. Ten. Bukur. Ten. Bukur. Ta, ro, fe. Masha Allah. Ta, to, be. Ne, she, to. Masha Allah, masha Allah. Shumë bukur. Nida? To, be, lu, të. Jë. Ta, fë, ashtu? Jo, hitu, ne, ta, amën. Masha Allah, shumë bukur, shumë bukur. Gëzim? Shat, ro, hë, we, ta, me. We, ta, nu. Kat, ta, me, te, te, li, au, we, set, me. Masha Allah, bukur shumë. Albana? Se. Ta, ra, ra, be, ta, bukur, ti, ne, bukur, taj, ra, bukur, e, me, ta. Masha Allah, shumë bukur. Ka diçka të paqartë në lidhje me shkronjën të? Jo. Në rregull. Të nderuar shikues, kjo ishte e tëra në lidhje me shkronjën të. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.